Do ishte shumë e trishtueshme. Sikur një nga këto makina të rralla të mos ekzistonte më. Konsiderohet si një nga veturat më të shpejta dhe më shumë stil, por as Ferrari nuk reziston zjarrit. Për arsye të panjohura, muaj më parë, është djegur në Monaco një Ferrari rrall, ndërsa shoferi që ishte duke vozitur arriti të shpëtonte i palënduar. Mirpo Ferrari F40, që kushton rreth 6 milion euro, pësoi dëme të mëdha nga flakët dhe thuaj se më nuk do të jetë në gjendje të rregullohet. Deri më tani, kur është vendosur që makina, e cila po qëndron në Ferrari Monte Carlo, të hyjë procesi të rikonstruktimit, gjë që pritet të kushtojë shumë shtrenjt. Besohet se një përqindje e madhe e makinës mund të rikonstruktohet nga fillimi, ndërsa vetëm një pjesë e strukturës origjinale mund të mbetet edhe më tutje. Se sa do të kushtojë dhe kur do të jetë gati, kjo nuk është e ditur, por dihet se për një kohë të gjatë nuk do të kemi mundësi ta shikojmë derisa të kthehet në gjendjen më të mirë të saj.